valoren на ние комунитети, да имат патриотикът, да строи решитане. Да им медицинерзве мъпунтор, да вънбит, да комбитон, сичан банор да бушават. Дашор влезе в дъмот. Явни косиш, куми да си уш, пред шпрегор, влерсимен тим, е да прекуретаре на комунсу. Надрыш, ничу да тар, и пар, ни да си уш, и цили на рад пар, каритур цвитой, дъщетен тувай, десимен тувай, симпатин тувай. Por, jam i bindur që gjatë gjithë këtyre viteve, ka arritur ta justifikoj këtë besim që keni patur tek ai, këtë vlerësim që i keni dhënë, përmes dinjitetit personal, përmes punës, përmes përkushtimit, përmes ngritjes në art të menaxhimit të punëve që i duhen komunitetit. Jam i bindur që kryetari juaj ka ditur të tregohet kryetari të gjithë qytetarëve të kësaj zone. Rob the Freedom! Ne kemi nevojë gjithmonë më shumë për shembuj të mirë. Për shembuj të njerëzve të thjeshtë. Për shembuj të njerëzve civilizuar. Për shembull të njerëzve familjar, për shembull të njerëzve përkushtuar, për shembull të njerëzve të ndershëm, për shembull të njerëzve që kur marrin përsipër detyra, dinë të çojnë ato deri në fund. Ky është një shembull për cilën neve duhet kërkojmë gjithmonë më shumë, duhet i gjejmë ata midis nesh, duhet i mbështesim dhe duhet i përkrahim deri në fund. Kjo është ditë e veçantë për mua dhe familjen tim. Njëhem me të vërtet i vlesuar dhe i respektuar. Në këto momente të një vlesimit të veçantë, për para kësaj pjesëmarrjes të mrekullueshme të komunitetit të Bushatit dhe autoriteteve qendrore dhe lokale, unë dua të falenderoj në mënyrë të veçantë kryetarin e shtetit, presidentin e Republikës së Shqipërisë, shkëlqyesin e tij, zotin Gjergj Çamë. Që më akordoj sot këtu për para jush. Prezenca e presidentit të Republikës në komunin e Bushat, në këtë ditë të ngarkuara të festave të funditit, është prej e blesimit lartë që kryetari i shtetit ka për të zgjedhurit lokal. Sigurisht që ky blesim i lartë nuk më përket vetëm mua, por dhe këshillit të komunës Bushatit, stafit të komunës Bushatit dhe në mënyrë të veçantë banorëve të nderuar dhe të respektuar të komunës Bushatit.